nderuar të gjitha viktimat e gjenocidit serb, sikundur për të nderuar dhe të gjitha ata që ra për lirinë e Kosovës, ju ftoj të nderojmë një minutë heshtje. Lavdi. Duke analizuar përvojat e mëparshme, në preambull të asaj konvente që miratoi Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara, u tha se gjenocidi historikisht njerëzimit i ka shkaktuar dame shumë të mëdha. Ka shkaktuar dame të mëdha sepse grupe shoqërore bëhen saqe të qëllimeve shkatrimtare, të shkatërrohet një grup i caktuar, qoftë etnik, qoftë nacional, qoftë fetar apo qoftë racial si i tij. Ne si shqiptar kemi përjetuar të merret të vazhdueshme, vetëm në pjesën veriore. Domethënë nga liçi verior, së paku për 2 shekujt e fundit, shqiptarët kanë qenë objekt i zbatimit të 7 gjenocideve të njëpasnjëshme. Fatkeqësisht janë harruar dhe nuk kemi pas kapacitet të mobilizohemi tërësisht që të informojmë saktësisht se çka kanë përjetuar shqiptarët në atë pjesë. Të njëjtën gjë kanë përjetuar edhe shqiptarët në jug, sidomos ata që kanë qenë shqiptarë autokton, jo vetëm çanëri, por gjitha ato territore shqiptare që kanë jetuar në Greqinë aktuale që është sot. Kemi përjetuar gjenocidet e njëpasnjëshme dhe nuk kemi mund të mobilizohemi si duhet për të sensibilizuar opinionin politik ndërkombëtar, qarqet institucionale, vendimmarrëse që vërtet duke u mobilizuar si duhet, duke ndriçuar si duhet të gjitha këto aspekte, të jepet vërtet një verdikt që kriminalët të mos ndrojnë të kthehen në vendin e krimit dhe të përsëritin të njëjtat krime. Ajo që ndodhi në Kosovë në vitet 1990 nuk ishte një konflikt i thjeshtë etnik, po një perkusim sistematik, një gjenocid i vërtet kundër popullit shqiptar të Kosovës. Jemi këtu për të ndëjën një e mirë asaj që historika ishte përpjekur ta harrohe. Provat e mbledhura midis ronjave të Reçak, në varret masive të Izbiqës dhe në sitet të atjera që mbetura nga drejtojen e perdonimit, një fjalë të saktë: gjenocid. Për shumë vjetë dhe në dramatikë një viteve 1998 dhe në 1999. Popullsia shqiptare e Kosovës ju ndështuar dhunës se planifikuar shëtë pjesë se institucionalizuar dëmbimeve me forcën, përndunimeve dhe shkatërimet të flashtinën javë vëndvetve të kultit dhe identitetit kulturor. Forca serbe zbatuan një strategji i terrorit që si mund të zduje dhe pranisen shqiptarve ndandejun i tire të historik. Mjera civil të përfashim u vran, mbi 1 milion nxurën u djetrurin të iknin, familjet të tjerat u zduhen. Ki nuk ishte një after anësor i luftës, ishte një politikë e qëllishme, e spartrime etnike, e dokumentar nga organ gjykata dhe deshni nënkombëtare që edhe kërkojen djetërit sot. Ne i dënmojëm këto krime, ne dënmojëm që do përkes për mohin për rishpin tën historik. Kujdesa nuk ishte
hakmarrje po përgjësi. Dhe pa të vërtetën nuk mund të ketë pajtim. Ajo që ndodhi nuk ishte aksident, nuk ishte asratësi, nuk ishte dhunë e lehtë, po ishte një dhunë permanente që me vitet të tëra ne si gjeneratat të vjetra që nga familja e kemi përjetuar në lëkur. Më vonë ishte një fushat i qëllimshme, e organizuar dhe i sistematizuar që synon të shtarosi një populli të tërë. Në Reçak, mbi 45 burra, gra dhe fëmijë u masakruan mizorisht para syve të tërë botës. Në prekaz pothuajse tërë familja Jashari u shua, duke lënë pas një dhimbje të pamaqshme dhe një trashëgimi rezistente. Në Mej, Krusht të Madhe, Krusht Vogël, Paklek, Izbic, Lashtic, në shumë fshatra të Kosovës, thuajse në çdo fshat, qindra civil, shqiptar u ekzekutuan, ndërsa komunitetet u shkatëruan plotësisht. Por Kosova nuk u thy. Kosova tregoi se është në gjendje të luftojë për lirinë dhe pavarësinë e saj, dhe mizorisë dhe dhëmbjes së jashtëzakonshme që na shkakton në shekuj armiqt e përbetuar. Këto krime janë të dokumentuar nga OSBE-ja, nga tribunale ndërkombëtare dhe nga organizata të njohura për të drejtat e njerëzit. Ato përbëjnë gjenocid të pastër. Të mohosh këtë vërtet është të mohosh këto viktima. Të heqësh para dhëmbjes së tyre është të mohosh historinë dhe dhëmbjen. Kujtimi dhe nderimi nuk mjaftojnë. Ne kemi detyrë morale dhe ligjore për të siguruar se kriminalët e luftës do dalin të gjithë para ligjit. Republika e Kosovës mbetet e përkushtuar që të dokumentojë çdo krim, të kërkojë përgjegjësi për çdo autor dhe urdhërues, dhe punojë me partnerët ndërkombëtar për të siguruar drejtësi të plotë. Dhe sot, teksa nderojmë gjakun dhe sakrificën e viktimave, riafirmojmë se Kosova nuk harron. Kosova nuk friksohet. Kosova mbron lirinë e saj dhe fal qendrës për gjenocid i plagë hapur. Këto kufoma, këto viktima kanë një zë. Faleminderit Zoti Mahmuti me të gjithë bashkëpunëtorët tuaj që këtyre viktimave ju japni vendin e merituar dhe na bini se vetëm me respekt për çdo jetë të humbur, për çdo dhimbje të ndarë dhe për të siguruar të ardhmen e brezave, ne themi me vendosmëri. Ajo që ndodhi ishte gjenocid i pastër dhe Kosova kërkon drejtësi. Reçaku i dha një emër të qartë asaj që ndodhte në Kosovë, gjenocid. Dhe e vërteta, sado e dhimbshme, kishte një fuqi të jashtëzakonshme, fuqi për të zgjuar botën, për të mobilizuar ndërgjegjën ndërkombëtare dhe për të i dhënë fund një tragjedie që po zhvilloi para syve të njerëzimit. Të nderuar miq, të kujtosh nuk do të thotë të ushqesh urrëtie. Të kujtosh do të thotë të mbrosh dignitetin njerëzor. Të kujtosh do të thotë të ndërtosh paqen mbi të vërtetën, jo mbi harresën. Sot, në këtë shtet të diplomacisë, të drejtave të njerëzit dhe paqes ndërkombëtare, mesazhi ynë merr një peshë edhe më të madhe. Drejtësia për viktimet nuk është çështje e së kaluarës, por përgjegjësia e së tashmës dhe e së ardhmës. Ne u detyrohemi brezave që vinë në një kujtesë të ndershme, një histori e vërtetë dhe një angazhim të palëkundur që krime të tilla të mos përsëriten më askund dhe ndaj askujt. Me 15 janar të vitit 1999 në Reçak, bota për herë të parë pa qartë atë që shqiptarët e Kosovës po e përjetonin prej vitesh, një politikë shtetërore të shfarosjes. Reçaku ishte këmbana që i ra botës se në Kosovë po kryhej krim kundër njerëzimit dhe gjenocid. Zilja e kësaj këmbane ishte dhe u bë William Walker. Ai tha publikisht të vërtetën që krimi përpiqej të fshihte. Në Reçak ishte kryer krim kundër njerëzimit. Ajo fjali e thënë pa frikë ndryshoi rrjedhën e historisë dhe hapi sytë e botës për ato që po ndodhte në Kosovë. Por Reçaku nuk ishte fillimi dhe as fundi i asaj si çfarë ndodhte në Kosovë. Ajo ishte dëshmia publike e asaj që tashmë po ndodhte në mbi 400 masakra të ndryshme në territorin e Republikës Kosovës. Para dhe pas Reçakut u kryen masakra që të tronditën themelët e njerëzimit. U përmendën veç paraprakesh nga Zana Shukrie,
Prekazi, Meja, Izdica, Suareka, Qyshku, Rezala, Krusha Vogël, Krusha Madhe, e qindra masakra tjera në Kosovë nuk ishin thjesht ngjarje lufte, ato ishin dëshmi e qartë e gjenocidi, ishin akte gjenocidale. Dhe këto krime nuk janë kryer rastësisht. Ato u planifikuan, ato u zbatuan dhe pastaj ato u fshehën. Vjen të dëshëm për planet e Serbisë, sidomos planin më të famshëm të tyre, që quhej Bakori, ku bëi krimin dhe fshehjen. Zhvarrosja e trupave nga Kosova, transportimi i tyre në Serbi dhe varrosja në marrëzat masive shtetërore është një provë klasike e krimit të organizuar për fshehjen e gjenocidit. Në Batajnicë, Rudnicë, Peruçac, Petrovac, Kryzhevak, u gjetën trupat e qindra civilëve shqiptarë, fëmijë, gra, burra, pleqsh, të vrarë, të zhdukur, të rivarrosur disa herë, vetëm që e vërtetat mos dalë. Të gjitha këto për një fajt të vetëm që kishin këta. Ishin shqiptarë dhe e donin atë tokën, kombin dhe historinë tyre. Dhimbje, dhe bashkë me dhimbje nga ana tjetër, dëgjova shifra. Dhe nuk janë këto shifra, ato parametra geografik, po janë 1 milion të zhdukur. Nuk janë shifra, dhe nuk janë as ato numra ose ekuacione të panjohura, këto dhe numra, po ishin 100.000 të përdhunuar. Dhe ajo që është më e fuqishme, nuk janë numra, edhe nuk janë fosile arkeologjike, ata 10.000 që nuk janë më, por ata 10.000 që nuk janë më që mbran, kanë një emër. Kanë një emër dhe në të njëjtën kohë kanë një gjak. Kanë një emër sepse ai fëmia 14 vjeç nesër, kur të rritet, do bëhet babai do bëhet gjysh dhe krijohet një familje. Në mes tyre ishin familje, ajo familje krijon fis, dhe ai fis krijon popull. Ky është gjenocidi, dhe nuk është sterminio, një masakër, sepse ndodhen shumë masakra, dhe shteti i Kosovës, Shqipërisë, kudo që janë, institucionet duhet të ndajnë mirë, se ç'është sterminio dhe çfarë është gjenocidi. E dyta, ajo që më bëri përshtypje është rinia që duhet punuar. Duhet punuar shumë e rinin tonë, sepse në qoftë se kjo rini nuk e mishëron fjalën gjenocid, dhe është thjesht një shprehje, nuk do të arrijë kurrë atë qëllimin. Pse bëj këtë krahasim? Kur veni në horat e arbreshve dhe kur shkoni në Siçili, ti gjen aty arbreshin. Jam arbresh. Mënyra se si ato e mishëron brenda. Në qoftë se nuk mishërohet fjala gjenocid, në qoftë se nuk kuptohet ashtu siç duhet fjala gjenocid, në qoftë se çdo ditë rinia jo nuk edukohet me fjalën gjenocid, ne nuk arrim asnjëherë, sepse është thjesht nuk arrojmë vetëm një shprehje frazeologjike. Çdo ditë duhet të mësojmë me shprehjen gjenocid, deri ne nuk jemi për akmarrje, dëgjova këtu. Po, nuk jemi me akmarrje, por jemi për drejtsinë atyre që nuk janë më. Dhe kjo duhet vazhdoj deri në fund. Unë nuk jam proklamatore, sepse këto që po them unë tani mendoj kushdo. Një lulkuqe shumë të bukur 4 petale. Është shumë e bukur, nuk do ndalem të interpretimi sepse shumë bukur e ka bërë zoti Adnan Aslani. Unë do ndalem tek ajo pjesa e brendshme e zezë që ai ato pistilin, e keni parasysh ato kokrat e zeza, ai është një art i thjesht. Është ai dadaizma kur ne të vegjël, si fëmijë të vegjël fillojmë ato format, ato ovalet vezore dhe japim jetë njeriut. Por kjo filozofia thjesht, ky akt, kjo pikturë thjesht të çon deri në gjë më të madhërishëm, të çon atë aktin ose në atë arkitekturën morale të Dante Alighieri, ato rratët, ai cikli. Ajo komedia hyjnore, ajo të ato thirrje që akoma derisa të vënë shpirtrat në vend, neve nuk do të na zëj, nuk nënat nuk flen gjuhë, ne nuk na zë vetë qetësia. Ju flisni të gjithë për Eçakun. Po, flasim. Po e parta të nënën që unë e shikoj vazhdimisht aty në internet, është një copë kallkani. Një copë kallkani që ajo vetëm vështrimin ka ruar fjalët.
Nuk di të flasë më sepse është bërë akull. Keni parë atë bacën e veshur me tyrqe. Atë Dardanin kur shkon dhe shikon ato figurat, portretet atyre në atë mur ku janë vendosur nga 14 vjeçari deri te 90 vjeçari. Shikimi aty bacës kur ndesh atë vështrimin alabastra, atë vështrimin e mermer të birit. Gjitha i burr, nuk hesht, vetëm i dridhet buza. Dëgjuam tani këngën, këtë këngën kaq të bukur. Pse na të gjithu si thua emocionojnë kur dëgjojmë këtë këngën? Dëgjojmë, emocionojmë sepse neve e përjetojmë. Kështu që ju lutem shumë, nëse nuk do punohet me brezin, ne nuk do të arrijmë në asnjë vend. Ne besojmë fuqishëm se ruajtja dhe transmetimi i së vërtetës historike nuk është vetëm një detyrim ndaj së kaluarës, por një përgjegjësi ndaj brezave të rinj dhe ndaj Evropës së vlerave që aspirojmë të ndërtojmë të gjithë së bashku. Dëshiroj edhe një herë të falenderoj shumë sinqerisht shoqatën Gjenocidi në Kosovë për vlerësimin, për punën e tyre të palodhur, që jam shumë e bindur të vazhdoje për vite, duke ndihmuar, siç e tha dhe zonja parafolse, sidomos brezin e ri, për të mos i harruar rrënjët, për të mos harruar se nga me vim, për të mos e harruar historinë tonë dhe për ta mësuar atë sa më mirë dhe për ta folur atë dhe për ta klithur atë me zë të lartë dhe për t'i thënë botës që kjo është Kosova, kjo është Shqipëria, këta jemi ne, duam vendin tonë dhe mbi të gjitha respektin e historisë tonë. Ju jeni plak në gjoksin e historisë. Oj Kosovë të belot e me fare, gjoku tyre ende në këtë. Oj Kosovë të belot e me fare, aty kur hanë fëmijet janë buzju me. Ma djel, familja Suzua, granatara afer, shumë jetu shua. U gjakoste porta, u stani sa, shumë vajtojnë na, për fëmijën e vra.